Deputet Kuvendit Republikës Kosovës, këtë javë, opinioni publik dhe qytetarët e Kosovës u tronditën me plot arsye nga një skandal i llojit vet, në të cilin protagonist janë figurat më të larta të qeverisë dhe të PD-s. Ajo që e mësoi populli nga këto biseda të ulta ishte ajo që dihet nga shumica prej nesh. Dallimi ishte që kësaj radhe u dëgjuan nga vetë goja e tyre. Kryeministri i kërkon llogarit shefit grupit parlamentar se a janë duke qëndruar urt deputetët, kurse ky i fundit në shkëmbim të servilitetit i thot kryeministrit ama kera hatu dojen. Po të njëjtën ja kërkon edhe ministrës së integrimeve evropiane. Dëgjojmë aty po ashtu që Adem Grabovci i raporton Kadri Veselit. Në media kemi dëgjuar se ish shefi i Shikut tash është vetëm antar i thjeshtë i PD-s, me të vërtetë e çuditshme. Shefi i grupit parlamentar të partisë më të madhe në Kosovë i raporton një antar i thjeshtë të partisë për integrimet evropiane dhe takimet në Bruksel. Por këto janë gjërat që pak a shumë dihen prej secilit prej nesh. Qytetarët nuk janë tronditur nga fakti se aty vërtetohet konkretisht mënyra se si punësohen njerëzit në Kosovë, apo se Kosova udhëhiqet realisht nga trekëndshi Thaçi Grabovci Veseli, pra nga shefi politik, nga komandanti deputetëve robot dhe nga nëntoka. Këto gjitha dihen, por populli dhe shoqëria jonë u tronditën nga diçka tjetër, nga dyftyrësia dhe gjua e pashembullt e komunikimit për nga niveli i perversitetit. Adem Grabovci i shon me non të gjithë deputetët e Kuvendit Republikës të Kosovës. Dhe vjen sot në Kuvend e ulet në ulcën e deputetit Kuvendit pa kokër marre. Pastaj fyet në mënyrën më denigruese kryetari i Kuvendit tonë. Ditën na thonë se si kanë respekt për deputetët e opozitës, bile disa prej tyre nga dashuria e madhe që kanë i ftojnë edhe në koalicion bashkëqeverisës, kurse prapa shpinës i shojnë mënyrat më të gërditshme. Ditën na thonë që kryeparlamentarin e respektojnë, se ai është sharmi i demokracisë dhe i të menduarit ndryshe, kurse natën shprehen me fjalët më të paturpshme. Krejt ky spektakël i turpit bëhet nga ata që na japin përdit leksione të gjuhës së kulturuar, duke na akuzuar për gjuhë fyse. Dhe që hipokrizia ta marr ironinë e saj të plot, dalin dhe na thonë se përgjimet janë të paligjshme. Ndërkohë që jo më shumë se para disa javësh, vetë ministri i punëve të brendshme personalisht e pranoi se përgjohet lëvizjave të vendosje. E prokuroria tha se nuk ka dhënë urdhër për përgjime. Kur po ndodhte kjo, kryeministrit nuk i shkoi ndërmend të shkruante zonjës Ashton. Tash kur u përgjua vet, po kërcem përpijet nga mlefi. Pastaj del kryeministri dhe akuzon vetëvendosjen se qenë ka kundër EULEX-it, kundër BE-s e kështu me radhë. Kurse me njëherë pas përgjimeve, del partia tij dhe thot se do t'ja ndroj mandatin e EULEX-it. Do me thonë, në çdo veprim që bën kjo qeveri, kjo është qeveri e përfaqësimit vetvetes dhe jo e mbrojtjes interesave të qytetarëve dhe të popullit të Kosovës. Dhe se e mbron vetëm vetveten dhe askë tjetër. Tash kjo puna e përgjimeve po zhvendoset prej përmbajtjes tyre te privatësia. Është e vërtet që me fol për dajen është privatësi. A më të flasësh me kryeministrin dhe të kërkosh nga ai të ta punësoj dajen në një post që do të paguhet prej parave të qytetarëve, zonja dhe zotrin, kjo nuk është privatësi. Tek e fundit, edhe nëse është privatësi, le të kapen shkelësit e ligjit, por kjo nuk i heq bash asgjë faktit se prej çfarë njerëzve po qeverisemi. Tash po e kuptojmë edhe më mirë pse nuk kemi shtet të së drejtës, sepse kemi njerëz të padrejtë në krye të shtetit. Tash po e kuptojmë pse nuk kemi arsim cilësor, sepse i kemi njerëz të paedukuar që organizojnë arsimin në Kosovë. Tash po e kuptojmë pse kemi shëndetësi të mjerueshme, sepse kemi udhëhec të sëmur për pushtet. Këta njerëz nuk e meritojnë të vendosin asgjë për popullin dhe qytetarët e Kosovës.